S'e di Luana a ka qef me fol për ta ajo. Ë tash qështu. Po tash pat qef, s'pat qef, ajo është zyrë televizive, ajo ajo përfolet për të mirë, për të keq, po shyqyr ne po flasim jo. gjithmonë për mirë. Ë tash Luana është një person që i don ma të mirën e, e mundshme. Domethonë, nuk, nuk e ka, nuk ka qef e, normal. Po. Nuk ka qef mirë, ka qef shumë mirë. Mm -hmm. Për qata nashta, kur i boj, mm -hmm. më thot kajherë, ça munëm me bo tjetër, a din? Edhe i thom, nuk di pasha zotin të se Që kjo për momentin është ma e mira, se po. s'di mo ça me bo, apo kupton edhe ajo është një person që për gjithçka e lyp ma të naltën, ma të mirën e lyp, edhe ma të mirën e, e mundshme. Edhe na mundohem, kajherë thot ça me bo tjetër, i thom, nuk di pasha zotin mo ça me bo, a din?